Ligji që rikthem bastet sportive e kësa here vetëm online është gati. Ministria Financave dhe Ekonomis ka hedhur për konsultim publik projekt ligjin për lojrat e fatit në të cilin përcaktohen kushtet dhe mënyrat për vënjën e basteve. Ndryshen nga sa ndodhte dhe deri në vitin 2018, kur shqiptarët mund të vinin baste fizikisht në mbi 4200 pika, me ligjin e ri licenca du të jepet vetëm disa operatorve. Për të licencuar, ata duhet të regjistrojnë aktivitetin fillimisht në qendrën kombëtare të biznesit me një kapital jo më pak se 20 milion lek, duke përmbushur kushtin e të pasurit eksperiencë së paku 3 vite në 3 vende europiane. Dokumentacioni duhet të përmbajë origjinën e kapitalit që investohet, dëshminë e penalitetit të sipërmarrësit dhe numrin e punonjësve. Këta operator të licencuar do të kenë të drejtën për të ofruar qytetarve aplikacionin apo platformën nga ku mund të vihen baste ata mund të vendosin shumë a endet të pak përcaktuara parash nga telefoni, tableti apo faqet zyrtare të internetit dhe aplikacionit e programet që do të lishenësohen nga autoritetin bikyurje së lojrave të fatit. Relacioni për e kligjit nuk përmban specifikime përsa i përket atimit të fitimeve të atyre që luajnë, por përcakton detyrimet për subjektet që ofrojnë bastet sportive online. Atyre do të mbajt është do vitë 15% të ardurave të cilat parashikohet të shkojnë për financimin e projekteve në fushën e sportit, kulturës dhe inovacionit. Pas fazës të konsultimit publik, projekt ligjit do të kaloj për shqyrtim në komisionet parlamentare, nëse nga atymer miratimin do të kaloj për miratim në parlament. Bastet sportive u shpallën të palishme prej 1 janari 2019, por si që dhe Ministria Financave dhe Ekonomis pranon, fenomenin nuk ndaloj. Në 4 vite u gjetën 4.035 adresa bastesh, ndërsa u proceduën penalisht 135 persona.